Djali i varfër luante futboll me një qese plerash. Messi e pa foton dhe bëri diçka të pabesueshme. Futbolli ishte padyshim një nga sportet më të pasionuara në botë. Nëse mbështet një ekip dhe shikon rregullisht disa ndeshje, me siguri e di se ky sport dëshmisë mrekullit mund të ndodhin vërtet. Por mos mendoni se këto mrekulli ndodhin vetëm në fush. Në fakt, sot do të dëgjojmë historinë një djali të vogël të varfër, i cili arriti të përmbushë ëndrrën e tij më të madhe dhe përpaksa nuk pati një fund tragjik për shkak të një këmishe të bërë nga qese plastike. Unë kërkoj mbështetjen tuaj duke u abonuar në kanal dhe duke i dhënë në videos një like. Faleminderit shumë, le të fillojmë. Murtaza Ahmadi është një fëmijë që si shumë të tjerë në përbot ëndëron të bëhet futbollist. Çdo ditë ai shkonte në oborrin e shtëpisë së tij dhe luante me topin e tij të vjetër gjatë gjithë ditës. Fatkeqësisht, për Murtazën, arritja e kësaj ëndre dukej thuajse e pamundur. Vendi ku jetonte ai dhe familja e tij, distrikti i Gorit në Afganistan, ishte një skenë për konflikte ndryshme midis një grupi politik të quajtur Taliban dhe ushtrisë afgane. Për t'i bërë gjërat më keq, ky grup e urrente futbollin. Ndërmjet viteve 1996-2001, kur morën kontrollin e një qyteti të quajtur Kabul, ata ndaluan plotësisht futbollin dhe madje kthyen stadiumet në vend ekzekutimi, por asgjë nga këto nuk e ndaloi të riun Murtaza, i cili ishte vetëm 6 vjeç dhe e donte këtë sport. Lojtari i tij i preferuar ishte numri 10 i Argentinës, Lionel Messi, një nga lojtarët më të mëdhenj të gjitha kohërave, dhe një nga ëndrat e tij më të mëdha ishte të kishte një fanell të Messit nga kombëtari i Argentinës. Fatkeqësisht, familja e tij nuk mund ta përballonte atë. Ata nuk ishin plotësisht të varfër, pasi jetonin në një shtëpi të thjeshtë, por komode, dhe kishin ushqim për të ngrënë çdo ditë. Megjithatë, blerja e një fanele futbolli, e cila nuk është një nga artikujt më të lirë, ishte padyshim jashtë buxhetit të tyre. Ëndrat e atij fëmije dukej sikur nuk do të realizoheshin kur, por babai i tij do të bënte diçka që do ndryshonte gjithçka. Prindrit e Murtazës, edhe pse të varfër, e donin shumë djalin e tyre dhe u përpoqën të jepnin gjithçka që mundeshin. Një ditë, kur ata ishin në një supermarket, pan diçka që u dha atyre një ide brillante. Qesja plastike që përdornin për të paketuar sendet ushqimore ishte e bardhë me via blu, duke bërë të dukej jashtëzakonisht e ngjashme me fanellën e kombëtares Argentinës. Duke qenë se nuk kishte asnjë logo supermarketi apo kompanie, babai të Murtazës i lindi ideja të befasonte djalin e tij. Duke përdorur shumë kreativitet, ai e ktheu atë çantë thjesht në një uniform të improvisuar të kombëtares. Ai bëri një vrim në fund që të funksiononte si fanell dhe shkroi numrin 10 me emrin e Messit. Kur i tregoi djalit të tij fanellën e Argentinës, djali i u ndezën syt. Ndonse nuk kishte një uniform zyrtare, mjaftoi për ta lumturuar shumë Murtazën. Çdo ditë para se të nisej për në futboll, vishte këmishën e tij thuajse si një veshje e shenjtë. Duke parë se sa shumë i ka pëlqyer dhurata e tij, vllai Murtazës ka vendosur të bëjë një foto dhe ta postojë në rrjetet sociale. Kjo foto e thjeshtë e një djali që mbante një çantë me emrin e Messit, përfundoi duke ndryshuar plotësisht jetën e asaj familjeje. Imazhi u bë i famshëm në të gjithë botën, duke tërhequr vëmendjen e shumë njerëzve, veçanërisht apasionuarve të futbollit. Pasi tregonte qartë se varfëria nuk mund ta ndalonte dikë që ta dashuronte këtë sport. Së shpejti, gazetat ndryshme lokale po kërkonin Murtazën për dokumentuar këtë ide të pabesueshme dhe geniale. Pikërisht përmes një prej këtyre raporteve, historia e pabesueshme e këtij fëmije arriti në veshin e askujt tjetër përveç vetë Lionel Messit. Ylli i Argentinës u prekaj shumë nga historia e fansit të tij të ri, saqë vendosi të bënte diçka për të. Duke përdorur një prej përfaqësuesve të tij në vend, Messi arriti të gjejë dhe të dërgojë Murtazës një fanell zyrtare të kombëtares Argentinës me autograf nga disa lojtarë. Ai dërgoi gjithashtu uniformën e Barcelonës, skuadrën spanjolle ku Messi luante në atë kohë, dhe një top të ri në mënyrë që të vazhdonte të luante futboll. Duke i krejtësisht e pabesueshme, Murtaza kishte realizuar një nga ëndrat e tij më të mëdha. Vetëm kjo dëshmon se si futbolli mund të bëjë mrekulli. Megjithatë, surpriza më e madhe e jetës së fëmijës nuk ishte ardhur ende.
Ajo foto e një djali të veshur me një fanell të improvisuar të Argentinës i kishte lënë një përshtypje të tillë Messit, sa nuk e haroi Murtazën kur Barcelona shkoi në Doha të Katarit për të luajtur një ndeshje miqësore me ekipin vendas. Numri 10 i kombëtares argentinase organizoi takimin me djalin e ri dhe kështu Murtaza nisi një rrugëtim prej më shumë se 3000 kilometrash për të përmbushur ëndrrën e tij më të madhe. Më 12 dhjetor 2016 ai takoi idhullin e tij Lionel Messin. Përveç se mundi të fliste personalisht me të, Murtaza ishte i ftuar edhe për të parë ndeshjen në stadium dhe u takua me disa lojtarë të tjerë të famshëm nga skuadra e Barcelonës. Në fakt, ai pati mundësinë e pabesueshme të dilte në fush duke u kapur për dore me Messin. Murtaza me siguri u bë një nga njerëzit më të lumtur në botë. Në fund të fundit, ai kishte arritur dy nga ëndrat e tij më të mëdha. Vetëm pak ditë më parë, ai ishte një fëmijë duke luajtur me topin e tij, ndërsa kishte veshur një uniform të improvisuar të kombëtares argentinase, të bërë nga një qese plastike. Dhe tani ai qëndronte pranë një prej lojtarëve më të mëdhenj të gjitha kohërave. Tragjikisht, jo gjithçka në këtë histori është një lajm i mirë. Siç e përmenda në fillim, vendi ku jetonte Murtaza ishte shpesh skenë konflikteve, ku përfshihej grupi Taliban, i cili thjesht e urrente futbollin. Dhe ndërsa ai u bë i famshëm për shkak të historisë së tij të pabesueshme, ai filloi të ishte një objektiv i asaj organizate. Nëna e djalit, e quajtur Shafika, pas ata kanë marrë kërcënime të ndryshme dhe kanë vërejtur gjëra të çuditshme që po ndodhin. Për shembull, ai përmendi se ndonjëherë dukej sikur dikush po e shikonte shtëpinë e tyre gjatë natës dhe ata morën kërcënime indirekte. E gjithë kjo, natyrisht, i bëri prindrit e Murtazës të shqetësoheshin shumë për sigurinë e djalit të tyre. Për ta mbrojtur, u deshta largoni nga shkolla, sepse kishin frikë se dikush do ta rëmbente. Shafika përmendi se disa kriminalë në qytet menduan se Messi u kishte dhënë para, dhe për këtë arsye ata donin të rëmbenin Murtazën për të kërkuar një shpërblim. Por së shpejti situata do të përkeqësohej edhe më shumë. Jo shumë kohë më vonë, ata morën lajmin se disa anëtarë taliban ishin të vendosur për të rëmbyer Murtazën. Përballë këtij kërcënimi të tmerrshëm, ajo familje nuk mund të qëndronte e qetë dhe të priste që të ndodhte më e keqja. Kështu Shafikës, së bashku me djalin e saj, ju deshti ikte duke lënë pas gjithçka, përfshirë edhe dhuratat që kishte marrë. Nga sa dihet, ata të dy janë tashmë të sigurt. Ata jetojnë në një qytet të quajtur Kabul, ku po mbrohen nga qeveria afgane. Babai i Murtazës jeton ende në shtëpinë e tyre të vjetër, ku ruan me gjitha forcat dhuratat e Lionelit. Për më tepër, me gjithë vështirësitë që po kalon, Murtaza vazhdon të luajë futboll çdo ditë, sepse tani ka një ëndër tjetër. Dëshiron të arrijë atë që të bëhet një futbollist aq i madh sa Messi. Mendoj se të gjithë jemi dakord që kur bëhet fjalë për përmbushjen e ëndrave, ky djalë ka shumë përvojë. Sipas disa informacioneve jo zyrtare, Messi premtoi djalit se kur të mbush 15 vjeç, do ta çojë në Evropë për të bërë lojtar. Sigurisht, kjo e motivon edhe më shumë që të vazhdojë të luftojë për të arritur gjithçka që dëshiron. Dhe sigurisht, përveç se të lëvdojmë guximin e madh të këtij fëmie, duhet të lavdërojmë edhe Messin, që është yll si në fush, ashtu edhe jashtë saj. Pra, nëse mund të takoni vetëm një idhull personal, kush do të ishte ai? Faleminderit që shikoni këtë video dhe nëse ju pëlqen kjo histori, mos harroni të bëni like dhe subscribe.